Ndonë se vendi i tij është në skenë, aktori i humorit, Vasilaq Vangjeli e kalon pjesën më të madhe të ditës në lokalin e tij, pranë medreses. Kur jam bëriti demokracia e shumë pritur, aktori i njohur shpresoi se më në fund do luante rolet që nuk mundi në diktaturë. Fillimi që i mbar, por më tej ia behu zhgënjimi. Projektet u ndërpren. Nuk u pëlqyen komunistëve, thot ai, teksa tregon për presionet dhe kërcënimet që ai dhe kolegët e tij patën pasi realizuan filmin Ngjyëtia e fundit. Sot emri i tij nuk figuron pranë asnjë institucioni kulturor. Estrada ku ai punonte u shkri disa vite më parë dhe sot për të siguruar jetesën punon në biznesin e tij familjar, një restorant modest. Nuk është puna ime kjo. E bëj me qejf sepse mbaj fëmijët, por nuk është punë kjo, thot ai, teksa tregon me dorë drejt lokalit. I angazhuar me disa projekte me rastin e fundvitit, ai shpreson që të mund të punësohet në një institucion kulturor. Në një intervistë ai tregon si nisi rrugën e artit, si përfundoi në estradë me urdhër të partisë dhe cilat janë pengjet e tij. Zë Vangjeli, po të kthehemi pas në kohë, si nisi jeta juaj artistike? Jetën artistike e kam filluar si amator, kur kam qenë shumë i vogël. Kam qenë fëmijë pak më i shkathët se të tjerët. Në kampet e pionierëve që shkonim aso kohë bënim nga ato karagjozullqet e moshës, pa e ditur se do të hynim në fushën e artit më vonë. Duke qenë fëmijë i tillë, im atë që ishte oficer, mendoi të më mblidhte e të më fuste në shkollën ushtarake Skënderbej që të më disiplinonte. Ishte viti 1963 kur u futa në këtë shkollë. Duke qenë e profilizuar, unë u futa në degën mjekësore, të cilën e kisha afër edhe me shtëpinë. Nga viti i tretë për sjellje liberale, më përjashtojnë nga shkolla bashkë me disa shokë të mi. Duket se nuk ishim të prerë për të qenë ushtarak. Më tej vazhdova shkollën mjekësore civile. Pasi mbarova teknikumin më caktuar në spitalin ushtarak, në urgjencë. Pasi kreva ushtrin, në vitin 1971 kthehem në spitalin ushtarak. Një profesion shumë larg aktrimit, apo jo? Jo, edhe atje zhvillonim estradën e spitalit ushtarak. Vinin gjithë kuadrot e shtroheshin për të bërë një shfaqje. Regjisori i madh Kujtim Spahivogli shtrohej në spital një muaj që të bëhej teatri i ushtrisë. Këndonim, bënim parodi dhe zinim vendin e parë. Drejtuesit e spitalit ishin shumë artdashës. Në vitin 1973, një mjek radiolog më thotë, o Vaso përse rri këtu në spital, në këtë ambient të zyngë, ku dëgjon vetëm rënkime. Përse nuk ikan? Ma mbushi mendjen dhe ika. Konkurova në Institutin e Arteve. Kemi dhënë 3 provime që ishin vërtet të forta. Nga 200 vetëm 16 vetë mbetëm në fund. Kështu filluam e mbaruam shkollën me ëndra të mëdha, se do të mund të luanim Hamletin, Macbethin, mbretin lirë. Diplomën e mbrojta me familjen e peshkatarit me notën 10. Si përfunduat në estradë. Më ka pëlqyer gjithnjë shumë komedia e mirëfill dhe drama dhe u çudita shumë kur më caktuan në estradë. Më thanë se partia kishte menduar që të kaloja atje. Këtu unë i hoqa vizën e nuk shkova. Kaloja kohë në kinostudio, aty takova Gëzim Merebarën, që më dha një rol të vogël në filmin Pylli i Lirisë që zhvillohej në Divjak. Kisha rolin e një partizani të plagosur. Ti ktheje fjalën partisë, ndëshkohej aso kohë, pati pasoja për ju. U bë zhurmë e madhe. Si kishte mundësi që të mos zbatoja urdhrin e partisë që më kishte dhënë shkollën. Më thërët Xhelil Gjoni e më thotë, do të shkosh në estradë, apo të shijosh 7 liçenet e Lurës. Im atë më këshilloi të bëja si thoshte partia. Më mirë në Tiranë se në Peshkopi. Kështu që ula kokën dhe shkova në estradë. Kur shkova atje aktorët e teatrit bën një mbledhje që nuk do të harroj kurrë. Ata donin që unë të qëndroja në teatr. Në atë kohë kisha bërë disa role. Kisha luajtur tek Lezja, një shfaqje shumë e mirë për kohën, vënë nga piromani, ku luan qërimi e Behije Qela.
Ishte një shfaqje 1 orë e gjysmë që fillonte e mbaronte me një frym. Pastaj Agim Qirjaçi vuri zonjën nga qyteti, ku kisha rolin e Koçit, ku luante Roland Trebicka, Violeta Manushi e Roza Anagnosti në rolin e Melit. Dham rreth 70 shfaqje në teatr, përpara se të bëhej film nga Milkani. Ishte një vepër që pati të njëjtin popularitet e jehon si Pallati 176. Në një farë mënyre jeni identifikuar me rolin e Koçit, ju vjen keq për këtë? Koçi është një rol simpatik, të cilin e kam punuar me shumë qef. Pas shfaqjes në teatr u bë film, për të cilin kemi punuar 3 muaj me një staf të mrekullueshëm, si Stavri Shkurti, Violeta Manushi, Pandi Rajdi. Të gjithë nuk janë më. Kanë ikur shumë, aq sa tani më duket vetja si 100 vjeç. Sa i censuruar ishte një aktor humori e aq më tepër një regjisor. Në estrad më besuan regjin, por edhe luaja, bëja 4-5 role, sepse vinin të deleguarit e partisë e kërkonin detyrimisht të dilja në skenë. Tani nuk e kuptoj se si kemi punuar aq shumë. Na dilte shpirti nga e marta deri në të diel. Censura ishte aq e madhe, sa që çdo batut, jo vetëm në skenë, por edhe pas kuintave ishte e rrezikshme, sepse shkoje në malin me gropa e në burg. Më kujtohen raste pa fund, kur aktorët vendoseshin në situata qesharake për shkak të autocensurës. Të gjithëve u kishte hyrë lepuri në bar. Ne i tregojmë sot e qeshim, por shumë artistë tanë janë futur në burg për një fjalë goje, si Dimitër Furgjiu, Agim Brari, Verlik Meta në Durrës, etje. Dhe kur dilnin nga burgu nuk mund të futeshin më në profesionin e tyre. Atëherë, si ja arrinit t'i bënit njerëzit të qeshnin në këto kushte? Humori është dhuntia e njerëzve të zgjuar. Nuk mund të bëj humor budallaj. Shkrimtarët atë kohë e dinin deri ku duhet ta shtynin humorin e tyre. E hidhnin fjalën deri tek brigadieri, tek përgjegjësia e repartit. Nuk lejohej më tutje. Nuk duhej në asnjë mënyrë të bëje humor me drejtorin e ndërmarrjes apo ministrat. Është një këngë që partia e kuptoi vonë. Ishte koha e tufzimit kur u bë kënga Qingji vogël ri mendueshëm, që aludonte për tufzimin, për atë qingjin që nuk e linin të kulloste i lirë. Po kush e kuptonte? Mirë ne nga cilët drejtoheshim. Material ne kishim plot për humor, por e kishim të pamundur ta shfrytëzonim. Ata ta kishin bërë të qartë, o me ne, o nën dhe. Atëherë nuk kishte o me ne, o kundra nesh. Ishin 6 komisione në për të cilat do kalonte materiali. Ishin 5 premiera në vit dhe 280 shfaqje. Pas 6 komisionesh mbeteshin vetëm 2 materiale. Edhe 2 të tjera i sillte Komiteti Qendror me porosi. Dhe katandisej shfaqjat që pyet. Thate që shkuat me detyrim në estrad, u ambientuat më pas? Gjithë jetën kam luajtur pa qef dhe erdhi një moment që lexoja vetëm tekstin dhe ikja. Të nesërmen më thërriste drejtori e më thoshte se publiku nuk kuptoi asgjë. E i përgjigjesha se nëse nuk e kuptoja unë, ç'mund të kuptonin ata? Sepse nuk doja të rria më, nuk doja. Po ç'mendesha? Kishte ndonjë pikë drite, si kur këndonim ndonjë këngë për qef, ndonjë varietë, ndonjë regjistrim me televizionin, apo ndonjë premier me teatrin, si nata e 12 apo 3 ditët e Qametit, etje. Por në përgjithësi kam luajtur pa qef. Më në fund erdhi demokracia e shumë pritur, si e pritët sistemin e ri. Më në fund menduam se dolëm në jetë dhe do luanim çka kishim dashur. Dhe filluam. E kthyem sallën e estradës me tavolina, bënim të shtunat gazmore të një qyteti, filluam të xhironim jashtë. Filluam të bënim gjëra të bukura bashkë me Koço dhe Volen e Sheri Mitën. Por na i pren edhe ato. Nuk i pëlqyen komunistëve këto gjëra e nuk na lanë më tej. Shumë nga bashkëpunëtorët i persekutuan. Koçon e futën një 7 muaj në burg, të tjerët ikën jashtë dhe gjithçka u shkri. Kishim shumë plane, shumë ëndëra, që na mbetën vetëm në letra. Koço de Vole, Filip Çakuli e Pëllumb Kulla kishim projekte shumë të bukura. Por nuk arritëm t'i realizojmë.
Na morën sallën, shitën gjithçka e estrada u shkri. Mariana është në teatr, Rita me Beharin luajnë jashtë. Tani ka mbetur vetë cirku dhe teatri i Metropolit, i cili është një teatr pa trup. Mirë do që të kishte një bërtham aktorësh dhe le të merren të tjerë me kontrata. Arti vjen pik. Nuk ka art me lopata. Një nga telefilmat shumë të suksesshëm që realizuat atëherë ishte Gjuetja e fundit, ku ju interpretonit rolin e diktatorit, patët pasoja prej këtij roli? Sigurisht. Kisha një biçiklet me të cilën nuk ecja më në bulevard. Kanë hipur edhe në trotuar me makinë për të më shtypur. Ishte një reakcion shumë i madh. Kishte shumë presion. Na kanë kërcënuar. Por në shumicën e kohës rinim me miq e me shok, njihnim edhe shumë policë, të cilët na mbronin, sepse do të na kishin rrahur. Po të kishte qenë në 97 a që armët ishin sheshit do na kishin hequr qafe. Vinin me makina luksoze, ca fytyra të egra. Si sot më kujtohet ajo kohë. Cili është statusi juaj tashmë? Prej 1 maj 2005 na treguan rrugën. Tani jam pa rrogë, pa pension, pa asistencë, pa asnjë mbështetje. Dhe ja, u detyrova që shtëpinë ta kthej në lokal që të mbaj fëmijët. Vajza është në vitin e 3 në universitet, ndërsa djali në vitin e 4 në liceun artistik. Tani jemi me shpresë se mos na japin ndonjë dritë jeshile, të jemi të atashuar diku, sepse na han duart për punë. Sepse jemi në pikun e pjekurisë artistike. Është një pozicion shumë i keq. Atëherë nuk mundnim sepse ishte koha, kurse sot qajmë sepse nuk kemi punë. Çfarë pengjesh keni? Dëshirën që kisha sa dola nga shkolla për të punuar në teatrin popullor do të doja ta realizoja tani. Vitet e fundit t'i kaloja atje. Do të doja të realizoja disa figura që nuk munda dot dhe të dal i qetë në pension. Nuk ka rëndësi se çfarë. Por i dua 3 komedi të mirëfillta. Por të kemi jetë dhe shëndet. Nuk kam ngopur veten time akoma me art kam role pa realizuar.